Me të kthesës së madhe të ndryshimit, të cilit i priu Partia Demokratike e Shqipërisë. Partia jon nuk e ka rastësisht emrin demokratike, sepse zanafila e saj është një herazi edhe lindja e demokracisë në të vend. Edhe sot e kësaj dite, Partia Demokratike vazhdon të jetë mburoja dhe garantuesja e lirisë dhe demokracisë në të vend. Ne jemi krenar për trashëgiminë tonë dhe për rolin protagonist që Partia Demokratike ka luajtur në përballjen me sukses me sfidat më të mëdha të vendit tonë. Partia Demokratike lindi nga lëvizja studentore, lindi nga guximi dhe vendosmëria për ndryshim, lindi për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Ne bëm të mundur ndryshime rrënjësore të vendit. Antarësuam Shqipërinë në NATO, hoqëm vizat dhe avancuam në rrugën e integrimit evropian, sollëm zhvillim ekonomik dhe infrastrukturor dhe hapëm vende pune. Partia Demokratike punoi çdo ditë që nga krijimi i saj për çështje kombëtare, për Kosovën e lirë e të pavarur dhe të drejtat e shqiptarëve kudo ku janë. Ne jemi krenar për angazhimin ton për një të ardhme më të mirë për Shqipërinë dhe çdo qytetar në vendin ton të dashur. Por përkundër ndjenjes së madhe të krenarisë që na mbush sot, është e vështirë të festojmë së bashku si çdo duhej. Është e vështirë të festohet sepse Shqipëria është një situatë dramatike pas 7 vjetë keqë qeverisje, 7 vjetë dështime dhe premtimet paralizuara në çdo fushë. Qeveria e Ramës e ka çuar ekonominë tonë drejt humnerës. Ajo ka dhënë ndihmën më të ulët ekonomike për qytetarët tanë, më pak se çdo vend tjetër në botë. Kosto e jetës për qytetarët sa vjen e rritet. Këtë e shohim të gjithë, kudo, në tregje, në dyqane ushqimore, në pikat e karburantit, në shpenzimet për shëndetin. Papunësia është rritur dhe vazhdon të rritet edhe më shumë, muaj për muaj. Të rinë tanë, po detyrohen të largohen nga ky vend si asnjëherë më parë. Dhe ky largim nuk vjen për shkak të mungesës dashurisë tyre për Shqipërinë, po për shkak të mungesës vendeve të punës, të mundësive reale dhe si pasojë mungesës shpresës. Spitalet tona po shkojnë gjithashtu drejt kolapsit. Punonjësit tanë të shëndetësisë po luftojnë me vetmohim e përkushtim në vijën e parë të frontit për të shpëtuar çdo ditë jetë. Ata nuk po dorëzohen edhe pse qeveria nuk po i ndihmon, nuk i paguan në mënyrë dinjitetshme, nuk ju siguron kushtet përshtatshme pune dhe mjete mbrojtëse, nuk shton numrin e personelit aq sa është e nevojshme, nuk rrit numrin e shtretërve, nuk siguron barnat apo pajisjet e domosdoshme. Mjekët dhe infermierët tanë po luftojnë si heronj, pavarësisht nga gjendja e rëndë. Ata e kanë tashmë fare të qartë, sikurse të gjithë ne, që kjo qeveri e papërgjeshme dhe e paaft e ka humbur kontrollin ndaj pandemisë. Qeveria nuk ka patur dhe ende nuk ka asnjë plan për të luftuar koronavirusin, por vetëm improvizon. Dhe çfarë thot sot, nuk thot nesër. Ajo nuk ka asnjë ndjeshmëri që të sigurojë ndihmë financiare për qytetarët, për familjet në nevojë, për supermarketit, sepse paratë ja ka dedikuar klientëve të saj me të cilët mandaj dhe ndajnë plaçkën. Gjëja e fundit që intereson kësaj qeverie jeni ju, ne, qytetarët e Shqipërisë. Të gjithë ne pam një shembull tragjik të mungesës ndjeshmërisë dhe përgjegjësisë kësaj qeverie para pak ditësh. Pam ngjarjen tragjike kur Klodian Rasha u vra pak hapa larg pragut të shtëpisë së tij. Fjalët e babait Klodianit më prekën thellë e më kanë lënë gjurmë të pashlyshme. Lotët e familjarëve të 25 vjeçarit lënduan në zemër të gjithë shqiptarët, anë mban ku jetojnë. Por ajo që i revoltoi më së shumti shqiptarët ishte përpjekja tinzare dhe paskrupullt e propagandës për të fshehur dhe manipuluar këtë krim të shëmtuar. Ne jemi mësuar që ta shohim kryeministin e papërgjegjshëm, të gozhduar para internetit tërkohën, duke u marrë me thashe theme, duke reaguar me njëherë madje edhe ndaj komentatorëve të rrjeteve sociale. Mi po për këtë ngjarje kaq të rëndë, heshti për 3 ditë me radhë. Fillimisht heshti sepse shpresoi se do të kalonte lumin me mashtrimet dhe manipulimet e propagandës shtetërore. Në kohën e kësaj ngjarje pikëlluese, për cilën ai është bashkëpërgjegjës, Rama ishte i zënë në shëtitje nëpër galeri artesh e blerje në dyqanet luksoze të New Yorkut. Vetëm 3 ditë më pas, kur e pa që qytetarët u hodhën revolt sepse nuk e gëlltisnin dot gënjeshtrin e tij, nuk mund pranonin as krimin dhe as cinizmin dhe pandjeshmërinë me jetën e një triu, atëherë u detyrua ta bëjë ministrin e brendshëm mish për top për të shpëtuar veten e tij.
Për këtë ngjarje të dhimbshme, faji nuk është i policëve thjesht familjar, që me siguri ndihen po aq të lënduar dhe solidar sa të gjithë qytetarët e tjerë të këtij vendi. Është rezultati frymës së papërgjegjshmërisë, arrogancës, pandoshkueshmërisë që vjen nga shefi i qeverisë, sepse populli ynë e di mirë që peshku qelbet nga koka. Është rezultati punësimeve politike të njerëzve jo profesionistë, me të kaluar të errët kriminale. Është përgjegjësia atyre krerëve të policisë që në vend të shërbejnë qytetarëve i dhunojnë ata dhe i shërbejnë pushtetit. Është rezultati sabotimit dhe defunksionalizimit të sistemit drejtësisë për vite me radhë, duke bërë të pamundur vënien para përgjegjësisë ligjore të zyrtarëve shtetëror abuzues. Unë dua të shpreh sot edhe një herë ngushëllimet më të thella familjes dhe shpresoj të gjen forcën për të përballuar këtë ngjarje kaq dëshpëruese. Edhe pse e di që s'ka fjalë që të mund ngushëllojë zemrat e plagosura nga një humbje kaq e madhe, sikurse vrasja e një djali në lulen e moshës së rinisë. Sonte, në këtë ditë shënuar, dua të shpreh po kështu edhe krenarinë e madhe për rininë e sotshme shqiptare. Njësoj si para 30 vitesh, edhe të rinjtë e sotëm, nuk durojnë dot rrenat e propagandës qeveritare, nuk qëndrojnë dot sy mbyllur, duar kryq para padrejtësisë dhe krimit shtetëror. Për të mbrojtur të vërtetën dhe të drejtën, nuk kanë frikë nga dhuna e policisë me urdhra partijak. Miq, kjo situatë nuk mund vazhdoj më kështu. Nuk kam arsye për të patur iluzione. Rama e deshi të gjithë tepsin për vete, e mori të gjithë tepsin e pushtetit dhe ja cili ka qenë rezultati, vetëm dështime, rënime, papunësi, varfri, emigrim dhe sfundi edhe vrasje. Të gjithë dim dhe dëgjoj kudo, edhe nga socialistët e ndershëm, se ka ardhur koha për ndryshim dhe se nuk mund vazhdohet më kështu. Një gjë është e sigurt, me Ramën akoma në qeveri, papunësia do të vazhdoj të rritet, kosto e jetës do të shtohet, të rinë do të largohen nga vendi dhe jeta do të bëhet edhe më e pasigurt. Shumica shoqërisë do të zhytet më tej në mjerime depresion, ndërkohë që vetëm një njeri do të vazhdoj të buzqesh në Instagramin e ti e do të vjoj me batutat dhe thashëthemet e ti, të lodhura e të dalë boje. Shqiptarët meritojnë ndryshim, meritojnë një qeveri ndryshe që punojnë për njerëzit, jo për veten. Rinia jonë meriton ndryshim, shpresë, mundësi, shansin të ndërtoj një jetë të lumtur në vendlindje. Rama me klikën e ti qeveritare e ka mbushur kupën prej kohësh. Pas 7 vite dështimesh, a i mund të ofroj vetëm më shumë dështime dhe fatkeqësi për familjet shqiptare dhe për Shqiprinë. Ne, Partia Demokratike, jemi gati dhe do të bëjmë gjithë çka që zbashku të japim fund kësaj të keqe me 25 prill. Bashkë me shumicën dërmuese të shqiptarëve që kërkojnë ndryshim, ne do të luftojmë për të shpëtuar dhe rimëkëmbur ekonominë tonë. Ne do të luftojmë për shëndetin tuaj. Ne do të luftojmë për gjithnjë e më shumë vende pune, ne do të luftojmë për drejtësi dhe për ta mposhtur krimin. Ne do të luftojmë për ju, për qytetarët e Shqipërisë që duan ndryshim, për çdo që shpreson në një të ardhme më të mirë. Bashk do të largojmë Ramën dhe modelin e ti, për të çliruar energji dhe potencialin e jashtëzakonshëm të shqiptarve, që ai bashk me kastën e ti sundimtare i mban blokuar. Bashk do të japim fund tranzicionit të zgjatur shqiptar për ta bërë më në fund Shqipërinë si gjithë Europa. Mandej së bashku do të përveshim mëngët për të rindërtuar vendin tonë dashur dhe të japim mirëqenjen e dignitetin që meriton. Sepse me votën tuaj në 25 prill, ju nuk do të ndryshoni vetëm qeverinë, por do të ndryshoni Shqipërinë. Të dashur miq, antar dhe mbështetës të Partisë Demokratike, për shkak të situatës e kemi të pamundur të jemi sot bashkë edhe fizikisht. Por unë dua që në këtë ditë shpreh mirënjohjen më të thellë për të gjithë ju, për çdo demokratë dhe demokrat që kurrë nuk u dorëzuat, kurrë nuk u mposhtët, nuk u shantazhuat, por qëndruat, luftuat çdo ditë të angazhimit tuaj. Borxhi ndaj jush është i pashlyeshëm. Mirënjohja ndaj jush është e pakufi. Sot, në këtë ditë shënuar, në ditën e krijimit të partisë tonë, ju them nga zemra faleminderit për forcën dhe sakrificën, për kurajën tuaj të pashtershme. Pas këtij dimri të gjatë do të vi pranvera. Bashkë me të do të jetë përgjegjësia jonë të japim fund këtij qeverisjes 8-vjeçare. Dhe të ndërtojmë një model të ri qeverisje për shqiptarët. Tu kthem shpresën, t'japim mundësi për punë dhe për një jetë më të mirë, me një qeverisje ndryshe
një Shqipëri ndryshe. Sot dua t'i drejtoj edhe në emrin tuaj falënderimet më të përzemërta presidentit Tusk, të Partisë Popullore Europiane dhe krerëve e kryeministrave të partive tona Simotra për urimet e tyre në këtë 30 vjetor dhe për mbështetjen e tyre për fitoren e zgjedhjeve të 25 prillit, ditës kur Shqipëria dhe shqiptarët do të ndahen nga e keqja, ditës kur do të ndisim bashkë me gjithë shqiptarët ndryshimin, punën për plotësimin e misionit ton hynor, që bashkë me miqtë tanë do të bëjmë realitet Shqipërinë si gjithë Europa. Zoti u bekoft ju dhe familjet tuaja, dhe Zoti e bekoft Shqipërinë.